Shkoha për rrugësin tash një moment i ngjashëm atë të presidentit, ish-presidentit amerikan George Bush, i ka ndodhur presidentit francez Nicolas Sarkozy. Ai gjithsesi, ajo e para nuk ishte vjedhe, e dim, por ai e ka fshehur orën e tij për shkak të takimeve të shumta që ka pasur. E shohim si.